أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الله عز وجل falenderojm për këtë falë dhe ndihmë kërkoj. Salavat dhe selam të dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndarshme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar pranëshëm, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sot me lejnë Allah të fillojmë me ajetin numër 164 në surët Al-Baqara. Allahu azza wa jalla në këtë ajet kur'anor manifeston një shmërinë e tij me anë të krijesave që i ka kriju, të cilat krijesa na i shohim. Të cilat krijesa neve na sjellin dobinë në formë direkte dhe indirekte. Pasi që në ajetin e më parshëm, 163, Allahu azza wa jalla tha për vetveten: "Wa ilahukum ilahun wahid." Zoti juaj është një. La ilaha illa hu. Pra nuk ka të adhuruar me të drejtë përpas ti. Në këtë ajet kuranor thotë Allahu azza wa jalla: "Inna fi khalqi as-samawati wal-ard." Me të vërtetë në krijimin e qiejve dhe tokës. Por Allahu azza wa jalla na e bën me dije se ka shumë katë të qiejve. Ka katë të ndryshme në qiej. Të cilat katë disa janë të njohura për njerëzimin, disa të tjera kanë mbetë ende gajb, të panjohura sepse njerëzit nuk kanë qasje në ata. Thotë Allahu azza wa jalla, ka argumente në qiej, në krijimin e qejve dhe në krijimin e tokës. Wa ikhtilafi al-layli wa an-nahar, në ndryshimin e natës dhe ditës. Pse me kon natë, pse me kon ditë? Kush e solli natën terin, kush e solli dritën mëngjesin? A nuk janë këto argumente se Allahu Azza wa Jall është një i pashoq, i cili i vetmi meriton që të adhurohet? Pra Allahu Azza wa Jall thret inteligjencën e shëndosh të njerëzimit që të ndalën e pasere, ta ngrejnë kokën në drejtim të qelit dhe të mendojnë ky qel, ky kul i kësoj toke nga erdhe, si qëndron pashtylla në ashtu në lartësitë e madhe. Pse ato yje nuk binë në tokë e qëndrojnë në qel, kush i mban, si qëndrojnë ato? Kush u dha urdhër atyre që me qenë aty ku janë? E këto qejë që një pjesë ka arrit njerëzimi me i verifiku shkencarisht se ekzistojnë, pse deri me tani se kanë ditë njerëzit, kurse Allah azza wa jall në kohën më primitive, ku njerëzimi përtej mjeteve për udhëtim dhe shpatave primitive s'kan pas teknologji më të madhe sa. Kusë Allah azza wa jall para 1400 viteve ja shpallë dërgumit ti se ka disa katë të qejve. Në ajete tjera thot Allah azza wa jall se basë ma wat 7 qej, ajete që komentojnë në formë direkte këtë përgjithshmëri të fjallës së Zotit, ku Allah azza wa jall në formë të përgjithshme thot dhe thot në krijimin e qejve, pa e përcaktu dhe pa e definu se janë 7 katë qej. U el ardë, edhe në tokë, këtë tokë ku shemban. Dhe e vërejnis që njerëzit të cëtë kanë ustu jashtë atë tokës. Tokën në krasim me lartësinë e qejit të parë, ose sa një halkë e vogël. Pra është dhe tëtë një krijesë e cila në atë gjithësi, në atë kosmos që është ende qiri i pari i tokës, të duket shumë i vogël, madje në stime më të larta as që duket, as që vërejet tokë. Subhanallah. Kjo tokë që neve na duket kaq e madhe, kaq e rëndësishme, për cilën tokë, për një pllom njerëzit janë në gjendje me mbyjt njëri tjetrin, kjo tokë në brendit të qelit të parë nuk duket zela, nuk vërejt sa një halk,
e vogël e hudhën në thellësi të një shkretire, kështu e përshkruan Muhamedi sallallahu alaihi wasallam krahasimin e tokës me qiellin e parë dhe krahasimin e gjithë qiellit të parë me qiellin e dytë. Subhanallah. I gjithë qielli i parë me qiellin e dytë, të të largësia është kaq e madhe sa që qielli i parë duke si një hallk e hudhën në një shkretir, në një errësir të madhe, ku do të thotë asë që shifet dhe vërejt ajo hallkë e vogël. A mund të argjoni një hallkë të vogël në një shkretir të madhe, në errësir të thellë, një unas e hudhën me një qosh apo me një skaj të shkretirës? A mundeni me gjetë? A që mundeni me e pavë dhe me gjetë gjithsej qelin e parë krasim me qelin e ditë? Thotë Allah Azogjel, edhe në tokë keni argument. Këtë tokë ku shembas, si qëndron. Pra kjo tokë që në largësi të qelit të parë, asë që duket dhe vërejt, që duket sa një halkë e vogël, kush përcaktoj që kështu të jetë, kush pat gjithë këtë fuqi? Dhe pse kjo tokë nuk zhduket dhe nuk e merë ashtu gjithësia e të shko në një kohje dhe drejtim të panjore, të padur, pasi çdo send me sekonda e me milimetra dhe centimetra të të funksionon në bazë të asaj që Allahu Azza wa Jalla ka përcaktuar. Pse nuk dallashitet kjo orë? Pse nuk dallashiten nata dhe dita? Por Allahu Azza wa Jalla ka përcaktuar që mbrenda kësaj toke të vogël, si çon një argumente. Dhe sa dush të ngjajshme keni. Djeni i vllam pyeti, tha, një jo besimtar ka kërkuar argumente logjike për ekzistencën e Allahut Azza wa Jalla. Vallahi thashtu, vetëm pak nga 2 minuta le ta mban kryt në drejtim të qiellit, le të mendon pak, shëndosh me logjikën e tij, i mjafton ajo. Po tha ti, si mjafton kjo? Sa është vallaj, nësë si kam faj, pësa e zdojnë me besu. Me që argumentit janë në vetë veta, në vetë vetën e ti, sa të Allah zhvillë, vë fi e në fusikum, e fele të upsirun, edhe në vetë vetën të uajt, pa më kë shikoni pak vetë vetën. Ndalu pak vetë vetën, shikojnë pasqyre vetë vetën. Argumente për ekzistencën Allahut Azza wa Jalla dhe plot fuqishmërinë Allahut Subhanahu wa Taala kemi edhe vetë vetën tonë, të mos flasim në qiellin e tonë. Shqoni brenda tokës një pjesë, disa kontinente ka natë dhe ditë, në disa kontinente tjera ka stina të brenda vitit ku vazhdimisht është ditë, vazhdimisht është natë. E vjen koha ku ka natë dhe ditë në disa stina tjera. Kush përcaktoi që kjo kështu të ndodha? Hajde le ta ndryshojmë njerëzimin, teknologjia. Nuk mundën, o vëllezër. Kësaj vetëm mundën ti nënshtron dhe të adaptohen në ato kushte dhe rrethona klimatike të cilat Allahu Azza wa Jalla ka kriju. Pse në disa vende vazhdimisht ka akull dhe ftohtë, e në disa vende vazhdimisht ka nxehtë. Kur dhe kur nuk bëhet ftohtë? Gjitha këto janë mrekulli dhe argumentet që Allah e kalon në tokë, që na të shohim, të shijojmë dhe të bindemi në atë që Allah Azza wa Jalla është ai cili meriton miran sejde. Wallahi, ai që është i sinqert, pak i duhet që ta shfrytëzon logjikën e tij të shëndosh dhe të bindet në madhninë e Allahut Subhanahu wa Taala, e të manifeston përkullje, modesti dhe nënshtrim ndaj gjithë kësaj, duke e vëndu ballin në sejde. Thotë Allahu Azza wa Jalla, wa ikhtilafi al-layli wan-nahar wal-fulki allati tajri fi al-bahr. Po keni argumente edhe në anijen e cila lundron në dejte. Kush e mban këtë anije dhe kush i urdhnon këto val të dejtit që këtë anije, kësaj anije t'i jep kahje dhe lundrim? Kush i dërgon atë frym, atë erë që të fryn e që anija të merë kahje dhe on me on të frimës, ma herë kërë s'ka pas motora të ndryshme, makineri të ndryshme të cëtë kanë
siguru do thot lëndrimin e anis në dete, sikurse tani. E mahalet kur s'ka pas, kush e ka siguruar lëndrim të anis? Me anë të frymës, me anë të erës, thot në ato kushte primitive me anë të valve. Thot Allah Zotel, edhe në anien, edhe në lëndrimin e anis në dete, kini argumente për ekzistimin dhe një shmërin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ju shtot dëbindja dhe imani se duhet ma shumë i bo sejde dhe mi u përkullë Allahu subhanahu wa ta'ala. Bima janë faun nësë, thot, që sjev gjera që të cëtë gjera ju bëjnë dobin njerëzve dhe njerëzime. Se ma onë të anijeve, ma herët, është botë transportimi i madrave, zotën sot kargo ma i madhe botë ma onë të trageteve, thot, bashkore të mdhaje gjigante. Do të transporti më i madh me anë të detit bot deri më ditën e sodit. Nuk besoj se me anë të aeroplaneve bot më shumë transport sa me anë të anijeve. Deri më sot. Dhe Allahu Zotëll përmend këtë. Ka argument në gjithë këtë, do të se këto anije me urdhnin e Allahut që lëndrojnë mbi detë me lejnë Allahut, sjellin dobi për njerëzimin. Pse njerëzit nuk janë falëndërues? Dhe Allahut Azogja. Kush e ndalë fuqin e Allahut që ti fundos e të anije, me dashtë Allahut Azogja. Andaj thëtë Allahut Azogja, wa idha rakibu fil fulki, da'u Allahe muflisin. Kur ishin në anije, e lutëshin Allahut me sinceritet. Kur ishifshin ato valë të mdhaja, kur ishifshin ato frim të mdhaja, ato murmurime dhe ushtime të mdhaja, në dejti, dhe u friksoshin që të fundos e dejti, e lutëshin Allah me sinqeritet tonin, o Allah, veç ti s'ka tjetër. Përmendë Allahu Azza wa Jalla një kategori të njerëzve, që kur janë në deti, kur janë në qiell, edhe sot në aeroplan, lutin Allahu Azza wa Jalla gjithkohës, se po bja aeroplanin, momentin që aeroplanin ataran do të thotë me rahati dhe bjen në tokë e sigurt, lëshot në tokë do të thotë e sigurt, çka ndodh? A për të vazhdojnë njerëzit me të vjetërën, harënë për sëri Allahun Azogja. Por, derisa dridhështë aeroplonin në qelë, kishte zëtë dëmek. Kur lëshu aeroplonin në tokë, arrite i sigurt në tokë në destinacionin tënë, tani harova Allahun Azogja. Njetë kanë vepru edhe një kategori e besimtarve. Derisa ishin në deti, ihmoni besimi tyre ishte i pastër. Nuk i përshkryshin Allahut Azogja lë shokë. Thonë, veç Allahu mundet me në shpëtun. Pasi që i shpëton të Allahu Azza wa Jalla, dhe i arritni në destinacionit të sigurt, përsëri vazhdonit me kufër dhe shirk. Subhanallah. E njëta ndodhe dhe me flutërimet në qiell, derisa ka turbulenca dhe dridhje në qiell, i shef se janë të sinqert 100%. Kur i arrin në destinacion të sigurt, vazhdojnë me të vjetë. Të mos arrin Allahu Azza wa Jalla, është pronari i qiellit dhe tokës. Dhe sa ai meriton të falënderohet në qiell dhe në tokë. Kur jemi të sigurt e kur jemi të pasigurt, e trishtum e të friksum. Kur ka turbulenca e valë të mdhaja në deti, përsëri na duhet me adhuru me sinceritet dhe besim të kullum Allahun Azza wa Jalla. وما انزل الله من السماء كارغومنت edhe në atë që Allahu zbrit prej qiellit, sikurse është shiu, sikurse është borra, ka argumente në gjitha këto. Pse më kanë një kohë një stin e vitit ku vazhdimisht bie shi. Para se subhanallah pasi që mbjellet bereqeti, kur ta shohësh vjen shiu. E freskon tokë. E një periudhë të verës kur botë tatsin dhe ndëtësi e madhe, kur ta shohësh për më njerë, fillon mërmurima, kur ta shohësh bje shio. Freskon tokë, freskon bereqeti. Kushe qoj këtë shi, apo dimrit bjen bora, e freskon tokë, po që trati tokës, mbuloj tokës, dhe tokën e ushqen, ajo dëborë, dhe i sil dobi. Kushe i dha urdhër asaj dëbore, kushe i dha urdhër këti shiut që të vjen, e herë me konë shiu i fuqishëm, herë me qenë shiu i freskët, herë me qenë shiu dhe thotë
ndobin e njerëzve, po her me sjell edhe vërshime, edhe edukim, edhe ndëshkim për njerëzit, kush i dha urdhër shiut që her tjetë kështu, her ashtu, pse ta nuk intervenojnë me gjithë këtë teknologji që ta kene ata në menaxhim dhe në përkujdes dhe dhe thot, të munden të parandalojnë këtë katastrofë natyrale që e thënë. Së munden, Allahu, se gjitha këto ndodhin me lejnë Allahut Azza wa Jalla. Dhe gjitha këto janë argumente për ekzistencën e Allahut Azza wa Jalla dhe gjitha këto manifestojnë fuqinë e madhe të Allahut Azza wa Jalla dhe meritën e tij që të adhurohet me sinqeritet dhe me tauhid të pastër të shëndosh. Thotë Allahu Azza wa Jalla, fa ahya bil ard, erdhi shiu dhe ngjalli tokën, e freskoi tokën, ba'da mawtiha, pasi që ajo ishte e thatë dhe ishte e shkretë. Thotë Allahu Azza wa Jalla, batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riha. Thotë Allahu Azza wa Jalla, mbi tokë Allahu Azza wa Jalla urdhëroi që të ketë krijesa, gjallënesa të ndryshme, me gjini të ndryshme, madje edhe me pamje të ndryshme, me madhësi të ndryshme, me nevoja të ndryshme, dhe për gjitha këto la ushqimin mbi tokë. Dhe gjitha këto i sistematizoj me një sistem shumë precis, kohën e shumëzimit, kohën kur dalin, kohën kur fshehen në përshpela, kohën kur pjellin, kohën kur ushqehen, kohën kur e grumbullojnë ushqimin, disa grumbullojnë ushqimin me periudat të ndryshme, disa e kanë ushqimin në formë ditësore dhe të përditshme, dhe kështu me radhë. Disa ushqen me pemë, disa me perime, disa me mish, disa me egërësira, dhe kështu me radhë, subhanallah. Gjitha këto e në argumente, ndaluni me ndojni rrëtë kësa. Ndaluni, subhanallah, këta jetë kuranor, nëse e mërtojmë ajeti i meditimit, nuk do të gabojmë. Është një jetë kuranor, që ngacmon inteligencën dhe mendjen e shëndosh të njerëzit që të mendon rreth fuqisë absolute të Allahut Azza wa Jall, që e kalon do të thotë para syve tonë, e shohim, e prekim, jetojmë me këtë, për çdo ditë do të kemi qiell, kemi tokë, ata mos me pas qiell dhe tokë, thotë s'mund të më edhe më ekzistojnë. Dhe përsëri njeriu haron, me falëndrim Allahut, madje manifestonë dhe kufër dhe mahim. Zotë e përmirësof këtë njerëzim. Thëtë Allahu Azza wa Jalla, wa tasrifi riyah. Dhe Allahu Azza wa Jalla bën me urdhën e ti, urdhëran i dhe jep kahje frymës, erës. Një frymë, herë frymë nxehtë, herë frymë ftohtë, herë është e fuqishme, herë është mesatare, herë është e dobët, e këndshme. Herë është natën, herë është ditën, herë është mirësi për njerëzimin, herë ajo frimë sjellë shumëzimin e pemve, perimeve, bartjen e farës për një vendit një vend, herë është në dëshkim, herë shkullë drunë, herë sjellë drunë, pemë, perime, kur ta shojsh, asë kush pa e mbjellë, ka bi një pemë e caktume, kush e sodhi atati? Sjellë ajo. Si shtonë këto male, me frimë o vëzër. Lewakeh, thëtë Allah Zogjel, janë shumëzues e era, siguronë shumëzimin e pembe, drive të ndryshme, bartë, polenin, kështu me rathë, bartë, gjallënesat të ndryshme për një vend në një vend tjetër, shpejnë dhe të që ustojnë, me onë të frimu së stëjnë ma letë e më mirë, herë frinë ka ju, herë dheri, herë lindje, herë përëndim, kush i dha urdhën gjithë këtyre, gjithë kësaj frime, dhe që të ketë lëllë shmërim brenda saj. Herë edhe është azab dhe dënim. Allahu Azza wa Jalla me onë të frimës, ka shkatru popoj të, si kurse kaumi Ad, kaumi Thamud, i shkatruj Allahu Azza wa Jalla me onë të frimës. Si kurse dhe neve ndonjën në ndodhë, vjen në frimë kur të ashojsh fortuni, themi. E shifni një pjesë të botës tani, dhe problemin më të madhë që e kanë nga fortunat. Qytet i tërë evakuohet mbrenda natës, zhduk, dhe paralizohet, nuk mbetit asë gjohë, shkret, mbrenda natës e në nëzër.
أن يكون دنيا من عند الله يا كمي فريغان الله تعالى të të manifestojmë për kulje dhe modesti më të madha, ndajksoj fuqia absolute të Allahut Azza wa Jalla, që i cili Zot pjesërisht manifeston fuqinë e vet më anë të këtyre krijesave, që Allahu i urdhënon, çfarë të veprojnë dhe si të veprojnë në tokë. Was-sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal-ard, që të dhe mjegullat të cilët janë të përkulta për Allahu të azhullet dhe të nënshtruara, të cilat janë mes qelit dhe tokës. Këto mjegullat që janë mes qelit dhe tokës. Kush urdhnoj që her me pas hije, her me pas djedhë. Do të për më njerë vinë mjegullat, sjedin shi, her sjedin hije, her largon, vjen zeti i madhë. Kush o vlezër? Hajde, a nuk ja vlenë mu ndalë në zimin me ndu, gjithë këtyre mrekullive që Allah i kalon në tokë dhe në qërë. Dhe ajat i liqaumi i akilun. Thetë Allah zhënë, këto e në argumente për një popull që e logikon. Për atë popull që s'ka logike, s'në logikon, zvlen këto argumente. Që qëllin, për mu bind, ma dhështinë Allah të zhëgjel, nuk dush me qenë muslima. Vesh dush me pas logikë që ndoshë. Nuk thotë të Allah dhe likaumi minun, thotë likaumi një akilun, për një popull që mendon logikon. Nëse pak një popull ka mend, do të beson në Allah në zvegjel, që thejme nga popullorë që nëse pak ki mend, e kupton se kjo është fuqi e madhe, e një kryusit të madhe, të sësë fuqi vetëm dushmi unë nështru dhe asë gjë tjetër. Dhe ai që e kupton këtë fuqi absolute të Allah dhe zvegjel, beson edhe në pejgamberin tokën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur ta kupton se Allahu azza wajalla krijuesi i gjithë këtyre krijesave e ka përcaktuar që ky njeri, ky rob, të jetë pejgamberi i tij dhe të ndëgjohet dhe respektohet dhe të nënshtrohet sunetit të tij. Lutim Allahun azza wajalla që të na shton logjikën e shëndosh, të na shton bindjen në Allahun azza wajalla dhe të na shton përkulin dhe modestin kundrejt të krijuesit të madh. Të ndëruar pranishëm, një ashtu edhe ta keni parasysh se për këtë sezon, kjo është ligjërata e fundit, sepse javën e ardhshme do të udhëtoj, nuk do të jem në Maqedoni së paku dy javë. Pastaj pasi që kthehem, është shumë afër edhe Ramazanit, do të jemi angazhuar me paraprgatitje për ligjëratat e Ramazanit, kështu që në këtë ligjëratë për këtë stin e përmbyllim, lutim Allahun azza xhel që të na pranon gjitha qas dhe moment që kemi argju në mësimin edhe ngritjen ton dhe vedin ton fetare, intelektuale, lusim Allah në zëgjel që të në epsin qëritet në vejpet e tona, në fjalët e tona, lusim Allah në zëgjel që të në ashtan imonin dhe bindin e të narun nga zot qytje dhe vezvesje që mundet me nartë nga shetan një malkum, u elhamdunillahi, rabbin alemin. Zotë i shpër lefte.